Yulli, si vazhdojmë bashkë? Mirë, mirë, po është pak e lodhshme me kjo pjesë. Çfarë jemi duke bërë? Duke rraf bardhën e vezës, për ta bërë dorë në mënyrë që të bësh shkumë që të përzihet me krypën, dhe të vazhdojmë me levregun pastaj. Kjo pjesë është pak e siktepshme, po, besoj se do ja dalim. Yulli Sheu, me përparsin e kuzhinës, si mund të themi, shohim shpesh në këtë habitati? Pse jo? Kam pak sa e pëlqej. E gatuani shpesh? Po, po. Ma shpesh gatuaj kur isha në Kanada. E këmë otra atje dhe onë e kam shfaq talentin fix për kuzhinë. Por, më pëlqen, jo, jo nuk e kam me bezdi dhe onë, e kam me qep. Ornella, keni një pjatë që e keni shpikur apo e keni alternuar vetë? Tani të them të drejtën, të gjitha pjatat të cilat unë bëj, po thuaj se ja alternoj vetë. Pse? Sepse për munges kohe, këto pjata tradicionale kanë gjithmonë shumë nevoj për kohë për të bërë. Dhe për munges kohe, unë i bëj si ma thot trurin do njëherë. Sigurisht që ti bën gjithmonë kompromis me shijen, në këtë rast, por koha është ajo që na masakron të gjithve dhe na duhet tuam s'tuam, duhet që të jemi më efikas me veten, me kalamajt, me angazhimet që kemi me gjithçka. Ndërkohë receta vazhdon? Po. Ndërkohë po i bëj të dyja një herë, shi edhe çamlekun edhe po kaudis pak dy kokraqe këtu, me cilat do kaudis mishin e qenqit. Ndërkohë këtu po i lëm të zihej pak ujin, të cilin i kam hedhur piper, krip, që do t'ja hedh tani, ndjes, edhe pak vajulliri dhe do t'i përgatis pastaj i bëj kokrat vogla këtë masën në mënyrë që t'i hedh brenda tek për t'u zier aty.